Në të mirë të Abdheuton, përshëndetje aktivistë e lobistë të ndryshuar të ndryshëm të Abdheuton. Më falni për emocionet, po shoqëria ime këtu sot dhe gjithë diaspora, Shqipëria, Kosova, Maqedonia, nga gjithë shtetet dhe qytetet, na bëjnë të kemi emocione se duam shumë njëri tjetrin dhe bashkohemi gjithmonë për Abdheun. Po nuk duhet vetëm fjalë, duhet edhe punë. Sot Prishtina mikprince pret shqiptar nga mbar bota dhe nga trojet shqiptare. Faleminderit për përkrahjen tuaj në kuvendin historik Bashkimi Shpirtëror i Shqiptarëve. Në nder të festave të nëntorit të kuq, të festës së flamurit ton kombëtar. Lobi shqiptar euroatlantik vjen me nismën e unifikimit të shqiptarëve kudo në botë. Faleminderit diaspor, jeni potencial jashtëzakonshëm për bashkimin, fuqizimin dhe investimin. Përshëndetje dhe falënderime për të gjitha personalitetet. Faleminderit që erdhët. Përshëndetje dhe nder dhe falënderim për pionierët e çështjes kombëtare. Nder dhe respekt pafund për familjet e dëshmorëve që dhanë gjakun për liri që ne po e gëzojmë sot. Gjithashtu falënderim dhe për miqtë tanë amerikanë që lobuan për çështjen albane. Fillojmë pra ditën e parë të kuvendit duke ju kujtuar që fjalimet do të jenë të limituar për shkak të gjithë pjesëmarrësve që janë kaq shumë. Nuk e di, po besoj mund të jenë 300 veta këtu brenda se do të vinë edhe tjerët ngadalë dhe vazhdojmë kuvendin na ecë të mbar. Pjesëmarrës të nderuar, nuk është fort e lehtë që në këtë situata të bësh organizime madhore. Por ka shqiptar me shumë vullnet dashuri për Abdheun. Sa fjalë bukur. Hajde bashkojmë kokat të shqiptar, pastaj tokat. Ftoj për një fjalë përshëndetëse kryetarin e lobit shqiptar euroatlantik Skënderbeg Klaiqi, i cili përçon energji pozitive. Është shkencëtar, është human dhe punon së bashku me të gjithë anëtarët e lobit për bashkimin, unifikimin shpirtëror të shqiptarëve kudo që janë. Faleminderit kryesi, janë të gjithë njerëz dhe aktivistë për kombin shqiptar. Faleminderit dhe një herë të gjithëve. Ju ftoj kryetar. Faleminderit zonja Vrashta, faleminderit për pjesëmarrjen të qetë të nderuara zonja dhe zotrinj, bashkëtetar dhe bashkëtetare, të nderuara lobistë dhe lobiste. Në këtë moment duke u nisën se një pjesë kokave tona kombëtare prehet me paqe, ju ftoj për një minutë heshtje për të gjetërën për Abdheun tonë të shtenë. Lavdi. I nderuar zoti ministër i Republikës së Kosovës, ministri i mbrojtjes, zoti Armen Mehaj, ju falenderoj për pjesëmarrjen. Të nderuar kryetar të komunave të Kosovës, të komunës së Hanit e Lezit, zoti Mehmet Ballashi, kryetari i komunës së Podrejës Shkëtim Bulliqi, të nderuar të pranishëm, ju dëshiroj mirë se ardhur, dhe të nderuar të pëtet Republikës së Kosovës, Sonja Fitore Vaculli, përfaqësues të partive politike të ndryshme, përfaqësues apo pjesëtari familjes Armi Behari, prindit Armi Behari, zotit Armi Behari, fali, kam edhe unë emocione. Faleminderit, mirë se keni ardhur në këtë tupim, në këtë kuvend, dy ditor. Përfaqësues të fesë islame, zoti për diaspor, zoti Ekrem Sinica, zoti kryetari veteranëve, zoti Fatan Klinako, mirë se keni ardhur, ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Ju falenderoj të veçantë, shkuan edhe për Hotel Grondin, pikërisht drejtorin e hotelit, zotin Nista Regja, ti që në ka hapë të erë këtu dhe në ka pasë më që me këtë ka kemi këtu, që nuk ka qenë edhe shumë e lehë për organizimin, me që të e kemi realizuar. Ju përshëndes të gjithve, në është edhe që veç jo nuk mundën që që të pojtë të ja përmendë janë, po ju e një të ndëruar, të respektuar, që në kemi
të një përvejt, është për shofë dhe zotit kryetar të komunës të në Kamenicës, cili nuk e ka vendin e tje, ka këto vendin, vendin tim, e janë njësët se edhe onë jam i Kamenicës, një dorë të rokitje për kryetar të komunës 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 të nuk për shodë që si duhet nuk njimi më sepse është gjallë i ri që pritër perspektiva për i kryetarit të komunës. Të ndëruar a zonja dhe zotrin, të ndëruar a motra dhe lëzër, në qenë se jemi në ndiqilje të 28 nëndorit, ditë se flamurit dhe përvarsisë e Shqipëris të shëroj që të uroj të ditë të bekuar, ku në histori komtare shumë herë ka pru vetër të mina fundit se pitlindje herojt tonë komtare, Ademja Sharë, përvarsia Shqipëris e të tjera. Jaku po takohemi sërish në kuadër të lobit shqiptar në Euroatlantik, organizuar nga ambasadë kombëtare e Lëvizjes. Po takohemi pra këtu në Prishtinë, në hotelin Grau, në qendrën e Prishtinës, në qendrën e Kosovës, në qendrën e Shqiptarisë. Ky vend këtu është dëshmitar i shumë ngjarjeve të mira dhe të këqija, maltretimeve dhe herëherë dhe dhunës, por dhe i gëzimit i harris dhe i fshehtë fjalëve të pavarësisë. Lobi shqiptar e themeluar me 22-2016 në Rrahë të Gjermanisë, si lobi euroatlantik shqiptar ka kaluar në faza të ndryshme, ku tani mund të thuhet se ka kaluar pengesa kryesore dhe mbarvojtjes së punës së mirëfillt në misionin të kësaj organizate Ombrell për individët vullnet mirë dhe progresist dhe për organizatat shqiptare që veprojnë në botë. Sepse lobi shqiptar euroatlantik ka për synim lobimin dhe veprimin në katër fusha. Lobimi për ngritjen e kulturës dhe arsimit të shqiptarëve në botë. Lobimi për ngritjen ekonomike dhe investimeve të huaja dhe diaspora në anëtej. Lobimi në ngritjen e imazhit kombëtar dhe shtetëror. Lobimi në fushën sociale në anëtej. Ne kemi krijuar një strukturë lobuse e cila do të na çojë në finalizimin e kuvendit gjithë mbarë kombëtar dhe unifikimin i bashkimit shkretëror të shqiptarëve në botë. Lobi shqiptarë e ora të ndikë ka linë si nevoj avokimit fillimisht për qështje kulturore për të mbajtër qalë qumën shqipe në përëndim